Lieva, mal șanțat microfon să pasă naru? Ce propun greco? Tam druge ce pat? Lieva, și am șanțat microfon la tine. Unde? Microfon la pac, mă spun. Vezi pac? Mă tregoni să mund filoim? Ai la copii? Vezi pac? Sot isha në takim me Presidentin e Republikës me ftesën e këtij të fundit. Ky është një takim i shkurtër, konsultativ, pa efekte juridike. Unë isha së bashku me sekretarin për marrëdhënie me jashtë lëvizjen vetëvendosje, zotëri Kreshnik Ahmeti, dhe me këshilltarin ton ligjor, zotëri Blerim Sallakun. Lidhur me fazën e ardhshme të konstituimit të institucioneve, si të dalura pas zgjedhjeve të 6 shtetorit, që sot i kanë mbushur saksisht 3 muaj. Në këtë takim disa minutës, unë dëgjova presidentin, i cili shprehu interesimin e tij për formimin sa më shpejt të qeverisë së Republikës së Kosovës, por njëkohësisht edhe tha që e di si ju nevojitet një kohë caktuar për këtë gjë. Por gjithashtu kërkoj që ne ta bëjmë propozimin. Mirë po, në bazë të Kushtetutës Republikës Kosovës dhe gjykimit që kemi lëzuar ne, është nevojshme që këtë ta bëjmë një shkres me shkrim. Pra ndaj për këtë kërkes të presidentit në këtë takim konsultativ, unë dhe të raportoj në kërësi me levizë vendosje dhe sa më parë që të mundemi, do t'ja sjellim Presidentit të Republikës propozimin ton për kryeministrin e ardhshëm që ai duhet ta mandatoj sipas obligimit kushtetues që ka në bazë të funksionit që ushtet. Zoti Kurtja, është nevojshme një takim prapë me presidentin dhe e dyta a presni përgjigjen nga LDK-ja, keni kërkuar për ministra në botë ditë. Unë besoj që qytetarët e Republikës Kosovës nuk duan të dinë më vetëm kush cilat ministri i mori ose si mori, por duan të dinë emrat e njerëzve profesionist, të devotshëm, patriot, të ndershëm, të cilët do të shërbejnë për popullin në përputhje me vullnetin e tij të shprehur me 6 shtetor dhe në bazë të programit tonë qeverisës që tashmë e kemi dakorduar. Pra, unë besoj që qytetarët e Republikës tash i duan edhe ministrat e ministret e jo vetëm cila parti çka mori apo nuk mori. Unë dua që sa më parë të takohemi bashkë me lidhje në Mashtrinë e Kosovës dhe të fillojmë fazën e re të përmbylljes së këtyre bisedimeve në mënyrë që ta kurorzojmë marrëveshjen me një koalicion si që ka dashur populli me 6 shtetorë, dhe unë besoj se si nevojitet edhe shtëndërtimit demokratik, po edhe shkëllimit ekonomik. Për mua, ta kemë do të kishim qysh dje, qysh par dje, edhe sot, vazhdimisht, jemi në komunikim, unë për herë kam pritur dhe gjithmonë kam insistuar për takimin e sa më të shpeshta, sepse nuk bëhet marrëveshja shpejt, pa takime të shpeshta. Dhe unë uroj e dëshiroj që kjo të ndodhë me dhe. Sa të përdoj si kompenzit në poshën e kërë parlamentare? Po, nuk e dijon tash në pyetjet hipotetike se qëfar përgjigje hipotetika mund tjepja, por unë po e shprej vullnetin tim, dëshirën time, që të ecim për para shpejt, sepse nuk kemi ko për të humbur. Deri me datë 26 vjetor, kemi mundur të arsyetohemi me seancën për konstituimin e kuvendit. Pas datës 26 shtetor, është dëm që nuk kemi takuar. Mirë po, unë besoj që në këtë vend janë humbur gati 20 vjet, prandaj qytetarët e Kosovës, unë e kuptoj që duan që sa më parë të ecim sa më shpejt, veç se ne po i bëjmë përpjekjet maksimale dhe duhet të urojmë, shpresojmë, besojmë që do të jetë. Sa ishte kjo takim? Takimi ishte pak minuta, për shkak se ishte takim konsultativ dhe teknik, pa efekt juridik.
Kur do të ketë kryesia? Ndoshta do të ketë takime politike institucionale në të ardhmen, po ato janë të tjera. Kur do të ketë kryesia lëvizjen e dosjes? Jo, nuk është e vërtetë, nuk është e vërtetë. Unë kam qenë shumë korrekt karshi institucionit në zyrën e të cilët sot mbajtin takim. Pra, unë ka shumë gjenë shqipë. Edhe ka thënë që është lart tash pas zgjedhjes kryetarit të vendit për shtetin Marvesha. Nëse kërkon të kërkojë që ta shkarkon ai zotin Musa dhe ta mbronin nga LDP. Do të pranonin të shkarkohet apo un pa ta bërë ofertën me datën 23 dhjetor. Ofertë e cila ishte afatizuar deri në mesnatën e 24 dhjetorit. Me qenë se 25 dhjetori para 26 dhjetorit mund nevojitej për ta zgjeruar koalicionin edhe me pakicat jo serbe, për ta përcaktuar edhe një minister serb, si që e kërkon kushtetuta, dhe gjithashtu për të shkuar në këshillin e përgjithshëm televizis vendosje, për ta aprovuar koalicionin që do bënë. Me qenë se u refuzua oferta, atëherë ne nuk dëshironim që të zvarrisin konstituimin e kuvendit Republikës. Sepse nëse zvarrisim formimin e qeverisë, kjo sigurisht që nuk është mirë. Në po me që thatë, unë do jem kryeministri i ardhshëm dhe kjo është një lloj kosto politike për mua. Ndërkohë që zvarritja e kuvendit të Republikës së Kosovës është kosto për shtetin. Është kosto më e madhe se sa zvarritja për qeverinë, ndërkohë që asë njëra prej tyre nuk janë të mira. Tash ne nuk mund të kthehemi mbrapsht para 26 dhjetorit, ashtu siç nuk mund të kthehemi mbrapsht as para 6 tetorit, as para ofertës time për koalicion para zgjedhjeve me 4 tetor. Koha kalon. Unë edhe unë do të dëshiroja të jem një 10 vjet më i ri, pse është e mundur. Ose 20 vjet më i ri edhe më mirë, por as kjo s'është e mundur. Nuk mund të themi, ju lutem apo. Nuk mund të themi as para 26 tetorit, as para 6 tetorit, as para 4 tetorit. Çfarë bëjmë tash? Kuvendi është konstituar, shqyrë që është konstituar, nuk kemi pasur zvarritje si kurse në vitin 2017, kemi kryetarin dhe kryesinë e kuvendit Republikës, të cilët i kanë marur votat meritore, të hapura, të lira, demokratike, para kamerave, dhe tash unë besoj që duhet të bëjmë hapa për para e jepra. E që ka të bashkojnë në gjithje? E që ka të bashkojnë në gjithje? E që ka të bashkojnë në me që i ka atakuar në dratë marveshje dhe të përparat. Oferta që unë kam bërë në pas ditën e 23 vjetorit u refuzua një vit më vonë. Tash duhet të takohemi sërë. Tash duhet të takohemi dhe të bisedojmë në mënyrë që harmonizimin tonë programor ta zgjerojmë edhe me ndarjen e përgjegjësive. Zotin Kuti, një çështje është shumë e rëndësishme. Keni caktuar ministrat, emrat keni bërë publik, a mendoni që është e pranueshme kjo formulë për LDK-n? Një farë forme keni marrë hapin paraprakisht para se të bisedoni me LDK-n? Unë nuk kam caktuar asnjë ministër nga LDK-ja. Unë kam lënë vendet e zbrazta për ta. Në kuadër të fazës paraprake të negociatave që kemi bërë, dhe mund të them që kam shprehur dashamirësinë, por edhe vendosmërinë që të jesim përpara. Nuk e kemi kohën private në pyetje. E kemi në pyetje e në pikpyetje kohën publike e shtetërore që s'është e jona e së cilës duhet i shërbejmë ne. Unë jam një njerëz që kam kaluar në funksion të shtetit. Veç se jam kalitur në unë nuk dua të propozoj emrin e ministrit serb pa i pasur emrat e ministrave të LDK-s. Pra, kur ta përfundojmë me emrat e ministrave të LDK-s për 5 resore ministrore dhe për pozitën e zëvendëskryeministrit ose zëvendëskryeministrit së parë, atëherë do të kalojmë edhe të dy ministrat e pakicave, por me njëherë edhe të mbi 10 zëvendës ministra televizit dhe në. A do të atakoj një sonë të lidin demokratikë? Kur do që ata janë të gatshëm, unë jam në kontakt me ta, mos të keq kuptohemi. Fakti që ne nuk kemi pasur takim, nuk do të thotë që nuk jemi në komunikim. Dhe unë do të komunikoj sërish, qysh sot që ta shohim se kur mund takimi takimin e radhës,
por edhe një herë po e theksoj sikur se në vitin që lan pas se takimet nuk janë realisht lojme, por është marrveshja e cila na pret në të ardhmen. Nuk kam dhënë as nuk kam marrë ministri. Ne kemi përcaktuar një princip të përzgjedhjes dhe kafsh. Ndërkaq që për bindjen time të fuqishme, më mirë do ishte që çështën e presidentit ta diskutojmë kur të vijë koha dhe pasi të kemi qeverisur së bashku. Unë kam shprehur gatishmëri më herët që edhe atë të mos e përjashtojmë pasi të kemi mbyllur temën e qeverisjes. E në fund kam bërë edhe një koncesion shtetës që do të mund ta bënim këtë edhe në paketë. Mirë po, siç e dini, oferta ime e pas ditës së 23 dhjetorit u refuzua, tash duhet të takohemi dhe të shohim se si mund të ecim drejt sigurt e shpejtë për pak. Nuk dijmë, qytetarët kanë zgjedhur me 6 tetor, nuk më duken të interesuar të zgjedhin sërish. Por nëse na imponohen zgjedhjet, ne natyrisht si subjekte politike edhe në fushata e një zgjedhje, pa tjetër që marrim pjesë. Por unë besoj që e kemi një shans unik, e kemi një shans historik, që lëvizjeve të vendosje dhe lidhët më rrëdhje rrëzës të bëjnë qeverinë së bashku, duke ecur më shpejt dhe duke kuptuar që koha e tanishme nuk është e jonë. Koha është e shtetit, koha është e institucioneve edhe e popullit. Po të varej vetëm nga unë, ju e dini përgjigjen. Po unë besoj që kjo punë do marrë fund shpejt, për shkak se janë në pyetje edhe afatet kushtetuese. Në momentin kur ne dërgojmë shkresë, si lëvizjeve të vendosit të presidenti, dhe i bën dekretimin, atëherë numrojmë të poshtë, nga numri 15 drejt tek ai 0. Po do të kemi një kryesi për ta dërguar shkresën. Ne kemi dhënë qëndrimin tonë për këtë dhe kemi bërë përgjigjen se ne e shohim ndjenjën e mbrojtjes së Kosovës si të vetmin partner të mundshëm përveç partizave. Dhe unë mund t'ja vetëm përgjigje të vjetra për pyetjet e vjetra. Unë do të kthehem tash në kryesinë e lëvizjeve vendosje në një mbledhje që do të organizojmë sa më shpejt. Dhe më pastaj do ta përgatisim shkresën zyrtare me shkrim. Pra është e nevojshme që këtë ta bëjmë në mënyrë që më pastaj presidenti ta bëjë dekretimin. Sa më shpejt që të mundemi. Tash unë po ju kuptoj që jeni mërzitur tash 20 vjet e mezi e presni qeverinë e re, edhe unë mezi e pres. Por unë besoj që jemi në hapat e fundit të arritjes së marrëveshjes, e cila nuk është vetëm interes e gatishmëri e jona, por mbi të gjitha domosdoshmëri që na e ka përcaktuar burimi i suverenitetit për popullin e Kosovës. Ju pa të thënë se nuk bëni pazare politike, do të kopi kryesi për këtë marrëveshje me Kosovën. Pa të premtuar se 4 ditë pas se kërkimit të rezultateve, do të keni gati marrëveshjen, ndërkohë programi i qeverisës e bëtë shumë shpejt, ndërsa duhet ta kuptoni një gjë. As programi qeverisës nuk është bërë shpejt. Po interesimi i medjave për negociatat e vështira për gjatë harmonizimit programon ka qenë shumë i vogël. Janë 6 takime as pak të lehta me disa ekipeve tona për të harmonizuar programin. E para, e dyta, nuk ka qenë thënë të presim certifikimin për bindjen time. Kemi mundur shumë më herët, më një herë në mëngjesin e 7 tetorit të fillojmë bisedimet, po ja që pritëm certifikimin, dhe mua më shtën nga Lidhja Demokratike e Kosovës që për 3-4 ditë do të mund ta bëjmë marrveshjen, dhe unë llogarita sa orë bie kjo, 72, 96, 100 orë tash, se edhe 4 orë bonus prej 4 ditëve, por nuk mendoj që duhet ta kërkoni përgjigjen nga unë pse u zgjat kaq shumë. Kamera,
unë kam treguar sot gatishmëri maksimale të qeverisë si kryeministër, duke treguar publikisht emrat e ministrave nga rradhë e LVK-s. Le të caktojmë edhe 6 të tjerë nga rradhë e LVK-s, le të mos humbim kohë, le të ecim me qeverisë të mbarët mirë, siç e don populli e siç na kërkon harmonizimi programor. Jo, është zëvendëskryeministri i parë, se zëvendëskryeministri e parë, edhe 5 ministri. Kompromis, çka do të ketë kurpusin e kryeparlamentarit që na treguta? Unë besoj që gjithçka do të sqarohet në këtë muaj. Unë natyrisht vitin 2020 i dëshiroj gjithë mirat, edhe do të kujdesem personalisht për këtë gjë. Sepse si kryeministri i Republikës Kosovës do të kujdesem që ju të keni perspektivë pa dallim prej rajonit e prej ardhes, pa dallim prej shkollimit e mundësive për punësim. Pra vitit 2020 unë mendoj që është viti Kosovës sepse populli ka dashur ashtu dhe ne kemi përgjegjësinë e madhe, por jemi të bindur që do t'ja dalim si që kemi dalim e dhe fëzot. Nëse LDK ja u voton qeverin, a do t'i shtoni edhe 5 ministra dhe të vendosjes dhe t'i shtoni 12 ministra në kuvend në njërë që ata t'a votojnë qeverin e ju, pa që ju koalicion? Kjo presupozon që kanë dështuar bisedimet me Lidhën Demokratike të Kosovës, unë nuk dëshiroj t'a bësoj këtë. Nëse dështojnë, a do t'i dërgoni 12 emrat e ju në kuvend për me u votoni qeverin e pakicës? Unë nuk jam analist që bëj parashikusin, unë jam politikan me përpjot vullnet në base se jasë në tjetër. Zëte Kurti, faleminderit shumë. Patrice! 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 Patrice!